Dhe di që shumë njëre sot ndodhe mërnda këtyre 4 mureve të shqetsimit, mërnda 4 mureve të problemit, të frikës, të varfëris, të borgjit, të smundjes, edhe pyetja që njeriu bën shpeshherë është kush do të më nxjerrë nga këto 4 mure, kush do të shtiroj jetën time, kush do të më shërojë mua, kush do ta lajë borxhin tim, kush do kujdeset për mua, kush do të më shërojë mua, i vetmi person që të do ty, i vetmi person që mund të shtiroj ty, i vetmi person që mund të jap shpresë ty, i vetmi person që mund të mbush jetën tënde me dashuri është vetëm Perëndia. Amen. Dhe Perëndia e ka dërguar birin e tij të vdes në kryq, dhe të shërojë ty nga çdo smundje, të shtiroj ty nga gjithçka që të mban lidhur ty. Dhe njerëzit sot kanë pranga një të tyre të shqetësimit, të varfërisë, problemit, të frikës. I vetë Jezus është i vetëmi që mund të shërojë, i vetëmi që mund të shtiroj. Dhe dashuria e Perëndisë është i laci që mund të shërojë sot çdo plagë në jetën e njerëzve. Njerëzit në këtë botë kanë probleme. Njerëzit këtë botë janë të verbër, jo vetëm në mish, jo vetëm në trup, por janë të verbër shpirtërisht për të parë gjaktimin në dorën e Zotit të shërojë në tyre. Por jo e patë, Jezus i erdi për të marrë dhimbjet tona, për të marrë smundjet tona, për të marrë lëngatat tona. Dhe kur ne besojmë tek Jezus Krishti, jeta jonë merr kuptimin e vërtetë. Sot do të ndaj një mesaj të mrekullueshëm me gjithë ju që keni erdhur sot për të dëgjuar. Dhe mesazhi që të ndaj sot me ju është: kush ka birin, ka dhe jetën. Ai që nuk ka birin, nuk ka jetën. Dhe ky varka është tek letra e parë apostullit Gjon, kapitulli 5, dhe varku 12 thotë: kush e ka birin, ka jetën, kush nuk e ka birin, nuk ka jetën. Dhe ndoshta pyetja që ju drejtoni është: kush është biri që unë mund të marr jetën? Dhe nëse unë nuk e kam birin jetën time, pse unë nuk e kam jetën? Dhe biri i Perëndisë është Jezus Krishti. Dhe Perëndia e dërgoi Jezus Krishtin për të që të vdesë në kryq për mëkatet tona, dhe Jezus Krishti mbi kryqin e tij, mbi trupin e tij, ai mori smundjet tona, ai mori dhimbjet tona. Dhe nëse ne hapim zemrën tonë dhe nëse pranojmë birin e Perëndisë në jetën tonë, jeta e Perëndisë do të rrjedhë në zemrat tona dhe ne do të mbushemi me jetën e Perëndisë. Për ta kuptuar dhe më qartë këtë gjë, unë tregoj një dëshmi të mrekullueshme që kam dëgjuar nga një miku im, që jeta ime është prekur dhe shpjeguar. Ishte një burr shumë i pasur, ai kishte para pafund, ai nuk e dinte numrin e llogarisë së tij bankare dhe kishte një birr të vetëm të cilën ai ndeshte shumë, dhe gjithçka që ai kishte ishte e birrit të tij. Dhe birrit të tij pëlqente shumë të pikturonte dhe ai kishte një ekspozitë shumë të madhe me piktura. Dhe njerëz të famshëm nga vende të ndryshme vinin për të parë pikturat e birrit të tij, sepse ai ishte një profesionist i mirë dhe ai pikturonte shumë bukur. Dhe një ditë birri i tij del në qytet. Dhe ai takon një lypës aty ndërsa lypte, ai ul aty sepse ai ishte i dashur, ai nxori disa lëngë nga çepi dhe i dha këtij lypsit, edhe ul aty në rrugë bashkë me të. Dhe djalin e këtij njeriu të pasur e njihnin shumë veta, dhe kur e pan, u çuditën e than si ka mundësi biri një personi kaq shumë të pasur të ulet me këtë lypës të flasë me të. Dhe ky biri i këtij njeriu të pasur me këtë lypsin u bën shumë shok të ngushtë. Dhe çdo ditë ata dilnin së bashku, ata koheshin së bashku, ata kishin një mirësi të ngushtë me njëri tjetrin. Por ndodhi që mbas një kohe ky lypsi bashkë me këtë djalin të këtij njeriu të pasur nuk po takoheshin më. Dhe ky lypsi nuk ja dinte shpinë se ku e kishte ky njeriu i pasur, dhe me të pyetur ai e gjeti shpinë dhe pyetja të rojen tek obori i tha: ku është filani, unë nuk e kam parë më kohë që nuk po dalem me të. Dhe i tha: më vjen keq, djali këtij njeriu të pasur përpara disa javë ai ka humbur jetën, nuk është ai ka vdekur. Dhe ky lypsi tha: a mundem ty në shtëpinë tjetër të takoj babain e tij dhe të flas, ta mushulloj dhe t'i jap mushullimet e mia, sepse unë të birin e kisha shumë shok të ngushtë. Ai tha: më vjen keq, nuk mund ta takosh dot, sepse ai është një person shumë i madh me një personalitet shumë të madh. Dhe tha: dëgjoj, unë kam pikturuar fytyrën e birit të tij dhe kam këtu një letër, a mundi t'i japësh babait që ai ta shikoj atë, sepse unë dua që ai babai të ketë një kujtim. Ai tha: po, mund të ma japësh. Dhe ai futi dorën në xhep, e nxjerr një letër përfitore, dhe ai kishte pikturuar fytyrën e birit të tij njeriu të pasur. Dhe ky roja i shtëpisë e merr dhe futi letrën në çel. E të nesër në mëngjes, kur babai i këtij del me një makinë luksoze, ai tha: zotëri, më fal një minutë. Shoku i djalit tënd më ka dhënë një letër, a mund ta shikosh atë?
edhe e po. A i mori hapi dhe shikon fityrën e birit të ti të pikturuar, që se dhe kjo lypë që ti në të pikturon të e mori e pa, për një qasë më rrësit me lota i fshiu dhe i futin që i tha falenderit, mbyll i gjami dhe a ju larguar. Dhe ndodhi që kjo person i pasur, a i nuk ishte se çfarë ta bënte ekspozitën e birit të ti, sepse a i nuk dinte të pikturonte dhe vendosi ta rëshonte gjithë pikturat e ti në ankat për t'i shitur ato. Dhe ftoi të gjithë njerëzit e qytetit për t'i blerë pikturat e birit të ti. Dhe të gjithë njerëzit dhe pikturuesit e famshëm erdhën për të parë pikturat. Dhe ky baba e këtij djali tha, piktura e parë që ti dhe të në ankat është fytyra e birit të ti. Dhe e ishte vendosur një fletë dhe një tablo dhe e mbërthyer me disa gosht dhe alka të vogla e të gjithë njerëzit e famshëm pan. Po këtu ka piktura nga më të bukura dhe kitha dhe ky person po ecën në ankat këtë pikturë të birit të ti të pikturuan një fletë. Dhe baba e këtij djali tha, piktura e parë që i dhe në ankat është fytyra e birit të ti. Birit ti. Dhe asë njëri nuk tha do ta mbleu këtë pikturë. Dhe ky lypsi në të dorën, po e mbleu këtë pikturë tha. Dhe babai t'i pyeti, a ka ndonjë person që mund t'i jap lek më shumë se sa ky i varfër dha? Ai dha thjesht një monedhë, një dollar. Dhe asë njëri nuk futi dorën në çep. Dhe ai pyeti përsëri për të dytë, a ka ndonjë person që mund të më ofrojë më shumë lek për të blerë këtë pikturë? Asnjë person. A i pyti për sëri, a ka një person që mund të ofroj më shumë para, më shumë se një dolar, se që ka dhënë këj fëmi i vogër për të blerë këtë piktur? As njeri. Edhe shëpëtori ti, i rame që kinç, ta urlis dhe tha, gjithë galeria u shqit, të gjitha piktura e të gjithë lekat, i takojnë të lypsit të varëtar. Të të gjithë pasuria, që këj baba, kishtë vendosur ishte të këfityra e birit të ti. Dhe ky lyps, në shkaqën që zgjodhi fytyrën e birit të ti, a i mori gjithë pasurin dhe a i fitohi që shka. Edhe ajo që më doa të themë sot ty është, nëse ti zgjedh birin e Perëndis ti besosh ati, ti do të marrësh jetë me bollën nga Perëndia. A i dini se Perëndia i dishë shumë të botë, sa dha birin e ti të vetëm lindur, që kushto që beson në ta, nuk do të mbas, por do të ketë jetë të përjetëshme jetë me bollën. Gjithë jeta, gjithë bekimi, gjithë dashuria, gjithë paqja e Perëndis është treguar tek birit i Jezusi. Jezusi edhi në tokë dhe i shëroi njerëzit. Jezusi edhi në tokë dhe i ushqeu të varfrit. Jezusi edhi në tokë dhe hapi sy të verbërve. Jezusi edhi në tokë dhe i ngjalli të vdekurit. Jezusi edhi në tokë për të treguar dashurinë e çmuar të atit dhe kush beson tek Jezus Krishti ka dashuri, ka shpresë, ka jetë. Njerëzit duan ta njohin Perëndin. Dhe pyetja që ne drejtojmë shpeshherat, kur Zoti, unë dua ta shikoj Zotin. Ti nuk mund ta shohësh dot Zotin. Ti nuk mund ta prekësh dot Zotin, sepse ti edhe unë jemi mëkatar, jemi të ndarë nga Perëndia, po për shkak të Jezusit, që ai vdiq, kryqi ti, ishte një urë që ne mund të kalojmë dhe ne mund të pajtohemi me Perëndin. Ti nuk mund ta njohësh dot Zotin, nëse nuk je Jezusin më përpara, sepse Jezus i tha, unë jam rruga, e vërteta dhe jeta, askush nuk mund të shkoj të gati, përvesen e për një të meje, e Jezus i ashtë rruga për e qërë, e Jezus i ashtë rruga për bekim, e Jezus i ashtë rruga për shpres, e Jezus i ashtë rruga për dashuri, e Jezus i ashtë rruga për pache, nëse nuk beson e Jezusi, ti nuk mund të kesh pache një të tëme. Ta ka nevojë sot të njohë birin që mund këtë jetë me bëllek. Dhe jetë ha është në birin e Perëndis në Jezusin. Jezusi edhe të vdes në krysh për mëkatet tona. A i mori mëkatet tënde, mori dhe mëkatet time. Unë e di se askush që është këtu nuk është i drejtë. Unë e di se ti ke shanë në jetë, ti ke gënyrë në jetë, ti ke pinë në jetë, ti e marrë me ta shetet, ti ke vjedhur, ti ke parë lojë dhe të këqiash. Ndoshta në shetësi, askush nuk të ka parë. Ndoshta për të tiri ti mund t'ishesh si njeri i mirë, si njeri i drejtë. Por ty sy janë duke të parë ty, ty sy janë duke të vëzhguar ty. Sytë e Perëndis janë në jetën tënde. Edhe Zoti di që ti e mëkatar. Dhe Jezusi erdhi të marrë mëkatin tënd, të marrë smundjen tënde, gabimin tënd. E meritonja unë, e meritonja ti të vdesin në krysh për gabimet që ne kishim bërë. Por Perëndia tha jo, shko tutje dhe beri i më vdes në vendin tënd.
Jezus jest zori van de tim. Jezus jest zori van de tam. Dhe për ndia. Për shkak të dashurisë që ai kishte për botën, në vendin tonë, ai dënoi birin e tij. Dhe pyetja ime për ju sot është, nëse për shkak të gjithë mëkateve që gjithë qyteti Kosovës ka bërë, unë di se të gjithë njerëzit janë mëkatar, nuk ka se të drejtë as edhe një, thot Perëndia, thot Bibla, të gjithë janë me gabime, të gjithë kanë gabime në jetën e tyre, edhe unë që po të flas ty kam gabime, por për shkak sepse unë kam besuar Jezusin, për shkak sepse dashuria e Perëndis mbush jetën time, unë jam i falur, për shkak sepse Perëndia dërgoi birin e tij të vdesë në vendin tim. Dhe nëse Perëndia ta gjykonte të gjithë këtë botë, o ta gjykonte që qytetin tonë, dhe i thjeshtë, dhe nëse Perëndia do thjeshtë sot, të gjithë njerëzit do vdesin për shkak se sa kanë bërë shumë gabime, nëse do dal një person i vetëm të vdesë për qytetin, të gjithë ata njerëz do të falen. Kush nga ju do të ngritë dorën do thjeshtë, unë do vdes, në vend të qytetit për të gjithë njerëzit, që njerëzit të kenë jetë e të jetojnë. Askush. Sepse jam i bindur që jeta jote të dhëmset. Jam i bindur që do jetën tënde. Jam i bindur se nuk mund ta japësh dot jetën tënde për asnjë. Duke thënë unë të vdes për ta njerëz, ky është i kthjellë, po lej ky, po ky, po ai, po ky person që më ka bërë këtë, po ky person që më ka lënduar në këtë mënyrë, unë të vdes, jo nuk mund të vdes. Unë jam i mirë të tjerët. Dhe Jezusi ishte mi mirë se ne, ishte biri për nëndis pa më ka, por erdi dhe vdish për të dhe. Që ti të kesh i jetë me bëllak, që ti mund të jetosh i jetë lumtur, i jetë bekuar, e një jetë në faqen dhe në dashurin e për nëndis. Nëse ne o t'jedim një sy botës, nëse ne o t'jedim një sy televizori, nëse ne o të dalim në rrugë, e o të shikojmë fityrat e njerëzve, njëzi nuk janë të lumëtur, ndoshta dhe ai që ka para, ndoshta dhe ai që ka shpirtin të mira, ndoshta dhe ai që dishet me robat nga më të mira, në jetën e tij ekziston një boshllak i madh. Dhe këtë boshllak mund ta mbush vetëm, mund ta mbush vetëm Perëndia e qartë, mund ta mbush vetëm dashuria e Perëndis, mund ta mbush vetëm Jezus Krishti. Amen. Ndoshta dikush nga juve më thotë, nëse do kisha para, nuk kam nevojë për birin që po më flet ti. Nëse kishe do kisha para, nuk kam nevojë për Biblën, s'ka që më duhet Biblia. Nëse do kisha para, nuk kisha nevojë për njerëzit, por ndua them, unë do t'i jaf ty. Ndoshta po zë një shambull, disa çanta me leka, por nëse ti ke një sëmundje të pashërueshme, ato leka ty nuk mund ta blej dot shëndetin tënd. Ti mund të shkosh te ky doktor dhe mund t'i ofrosh atij parar më të madhe për ai të përgjigjë kokën kesh, nuk ka se çfarë të bëj. Atëherë kur njerëzit që duan ka shumë parar, përse paraja nuk mund të blej shëndetin, përse paraja nuk mund të kthej gëzim, përse paraja nuk mund të jap dashuri, përse paraja nuk mund të jap atë që ne kemi nevojë. Njeriu nuk ka nevojë për para, njeriu nuk ka nevojë për asgjë materiale, njeriu ka nevojë për dashurinë e Perëndis. Nëse ai është i lumtur, ka që të zërë dora ti, ka për qënë e bekuar, e aji ka për qënë i lumëtur dhe në atë pak që ka. A doni një jetën tuaj që Perëndia të ambusha të boshlek, a doni që një jetën tuaj Perëndia të shëroj, a doni që jetëa juaj të ndryshoj, a doni që të ju të arimi, që jetëa juaj të arit e kuptimi vërtet, vetëm Perëndia mund t'i japi të stande kuptimin e vërtet, vetëm Perëndia mund t'i japi të stande kuptimin e vërtet, që ajo jetë mund të ketë. Ajde se shumë njerës në botë për vetë vrasje, përse, sepse nuk janë të lumëtur, sepse ata mendojnë se unë jam kod në këtë botë, sepse unë po jetoj kod, unë asnjë nuk më do, nuk jam i rëndësishëm për njerëzit, unë nuk jam i shumë, unë jam i shëmtuar, unë nuk jam i bukur, nuk jam si të tjerë, dhe nëse ke këto mendime, dua them se ti je i rëndësishëm për Perëndin, se Perëndia të zotë ty, e dashuria e ti është e çmale për ty, e për shkak të dashurisë ai dërgoi birin e ti, të ftesë në krysh për mëkatën të e tua duke thënë, e janë i të kumë ju të lodhur, të munduar, të rënduar, dhe unë do t'i aftë shkodje, sepse
sepse unë ju dua, thot Perëndia, sepse Biblia thot, ai që nuk ka dashuri se ka njohur Perëndin, sepse Perëndia është dashuria me, dhe Perëndia është dashuri, dhe Perëndia i do njerëzit pavarësisht gabimeve, pavarësisht mëkateve, pavarësisht lëndimeve, pavarësisht shqetësimeve të përditshme. Çdo njeri ka dobësi në jetë, çdo njeri ka gabime, por Perëndia është duke thënë, të tua pirim, të tua bija ime, ashtu siç ti je, ashtu siç ti ndihesh, ashtu siç ti po jeton, nëse ti e hap zemrën tënde dhe më lejon mua aty në jetën tënde, jeta jote ka për të ndryshuar. Dhe Biblia, fjala e Zotit thot, unë qëndroj tek dera e çdo zemre, thot Perëndia, dhe trokas, nëse ajo zemra, ajo derë do të më hapet, unë do të hyj atje dhe unë të sjell paqen time dhe dashurinë time. Perëndia sot po troket përmes kësaj fjale. Perëndia sot po troket përmes këtij mesazhi në zemrën tënde. Dhe ti duhet të hapur zemrën tënde sot. Në atje ku je, ndoshta ti nuk di të lutesh, ndoshta ti nuk di të thuash asnjë fjalë, por unë di që dy fjalë ti thuash, ti mund të ngresh sy lart dhe mund të thuash, po Zot, unë kam nevojë të ndryshoj. Po Zot, unë jam mëkatar. Po Zot, kam shkar, kam pirë, kam gënyrë, kam bërë lloj-lloj të këqijash. Dua që dashuria jote të mbushë të ndime. E dashuria e Perëndisë do ta mbushë të ndime. Dashuria e Perëndisë mund të mbushë jetën e çdo cilit prej nesh. Nëse ne do të hapim zemrën tonë, Perëndia do ta mbushë atë me dashurinë e tij të shkuar. Ju keni nevojë për dashurinë e Zotit. E ju keni nevojë për faqen e Perëndisë që jeta juaj të marrë kuptimin e vërtetë. Dhe pyetja ime për ju sot është, a keni dëshirë të sjelli Perëndinë? A keni dëshirë të sjelli birin e tij Jezusin? Sot ke të sjellin me duart e tua, të mbash botën ose të braktisësh botën e të sjellësh Perëndinë. Ti jetosh në botë të thotë të pish, të luftosh për parar, të luftosh për pozit, të luftosh për leka, të luftosh për lekarike, të luftosh për jetën tënde, të mundosh të kënaqësh sa më shumë miqin, ti provosh të gjitha, dhe sa të zgjidhësh Perëndinë të thotë, të besosh në Jezusin, të besosh në dashurinë që ai ka për ty, dhe dorëzosh jetën tënde atij, ti thuash Perëndinë, po të jap jetën time, të shoj jetën time. Dhe njerëzit sot kanë dy zgjidhje, kanë të zgjidhin. Një zgjidhje e tyre është të besojnë Zotin, një zgjidhje është të mbajnë gjërat e botës. Dhe për shkak sepse mishi ynë i pëlqen gjërat e botës, ata nuk mund të heqin dot dorën nga bota. Takova një mik tim një ditë, e ndërsa e pyesja i thash, a do që Zoti ta ndryshoj jetën tënde? Dhe ai më tha, dëgjoj, unë dua të ndryshoj. Unë pi shumë, kam dëshirë të heq çdo, por nuk mundem, tha ai. Thash, Perëndia më ndryshoj ty. Dhe ai tha, jo, unë nuk mundem ta heq dot atë çaj, sepse unë dua atë çaj. Dhe dua të them se shumë njerëz e duan mëkatin e tyre, e duan lakminë, e duan vjedhjen, e duan të pirën, e duan të sharrën, e duan ta shëtimin. Atyre ju pëlqen kjo jetë që bëjnë, dhe ata thonë, unë nuk kam nevojë për Zotin. Kjo jetë që po jetoj, jam mirë, por dua të them se paga e mëkatit është vdekja, por dhurata e Perëndisë është jeta e përjetshme. Dashuria, dhurata e Perëndisë është shpresa, dhurata e Perëndisë është paqja, dhurata e Perëndisë është mëshira, dhurata e Perëndisë është hiri, dhurata e Perëndisë është një jetë me kuptim, një jetë me bollëk. Ajo që ndonë të më kura jo jashtë, le praktisën i botë, praktisën të shira të mishit, dhe nëse nuk mundet një mund të thonë një Zotë i Zotë, unë të atë ndryshoja, unë nuk di të lutë. Unë e di që jam një mëkatar. Unë e di që nuk jam një njeri i mirë. E di se nëna ime më ka lindur në mëkat, sepse nëna ime është mëkatare. Por e di se ti, Perëndi, mund të më ndryshosh, dhe ti mund ta bësh jetën time të lumtur, të begat dhe të bekuar. Ju keni nevojë për dashurinë e Zotit. E ju keni nevojë për mëshirën e Perëndisë. E ju keni nevojë të merrni birin e Perëndisë që jeta juaj të marrë kuptim. Kush ka birin ka jetën. Kush nuk e ka birin nuk e ka jetën. A nëse ti do një jetë me bollëk, ti mund ta zgjidhësh sot birin e Perëndisë të vinë jetën tënde në zemrën tënde. Ndërsa dikush nga juve më thotë, çfarë duhet të bëj unë që të shpëtohem?
Çfarë do të bëj unë që Perëndia të vinë në time? Çfarë do të bëj unë që Perëndia ta ndryshoj jetën time? Ti nuk duhet të bësh asgjë. Ti thjesht duhet të mbyllësh syt, thuash Jezus. Unë dua të njoh të ndryshoj jetën time. Unë thjesht besoj që ti thjesht për mua. E ti ke fuqi të më ndryshosh, e ta shërosh, me ta shërim të në kështë të plakë në jetën time. Nëse ti ke dëshirë ta marrësh dashurinë e Perëndisë në zemrën tënde, mund të ngrish dorën tënde bashkë me mua, edhe ne mund të lutemi të dy së bashku, e ti mund të përshtritësh bashkë me këto fjalë, duke i bërë ato me gjithë zemrën tënde, e duke ftuar Zotin të vinë në jetën tënde, që jeta juaj dhe jeta jote mund të ndryshojë. Mund të lutesh bashkë me mua. Perëndi i dashur, faleminderit që ti më ndon mua. Faleminderit që ti më ke krijuar si pas dashurisë tënde. Perëndi, unë e di se jam një mëkatar. Edhe unë kam bërë gabime në jetën time. Por sot, dëgjova për dashurinë tënde. Dhe më dua ta marrë dashurinë tënde. Sot e hap zemrën time. Dhe unë të ftoj ty të vish në zemrën time e ta ndryshosh jetën time. Perëndi, unë besoj në birin tënd, i cili është Jezusi. Ti dërgove atë të vdesë në kryq për mëkatet e mia. Jezus, e hap zemrën time, të ftoj ty e ja në zemrën time. E ndryshoj atë, më mbush me dashuri dhe jepi jetës time kuptimin e vërtet. Faleminderit Zot. Në emrin tënd, unë lutem dhe them. Amen. Perëndia e bekoftë që bëj.